dhe unë shpresoj shumë që Gjermania, përveç se të bëjë pjesën e saj për sa i përket përmbushjes procesit dhe pranimit nga i gjithë Shiri Europian një zëri të uljes në tryez për negociatat me Shqipëri dhe Maqedoninë e Veriut, të përmbush në nivelin e Bashkimit Evropian edhe procesin liberalizimit vizave për Kosovën. Është një proces i merituar për i shumë vitesh, por i blokuar dhe shpresojmë që të çlirohet sepse na intereson shumë që të gjitha vendet e Ballkanit të marrin atë që meritojnë në raport me ecurinë e tyre drejt Bashkimit Evropian.